Kjo është situata e krijuar në zonën e Kunës në Shëngjin, pas stuhisë së fundit të shiut dhe erës. Pishat e veçare janë rrëzuar nga erozioni detar. Më shumë se 30 metra breg ranor është përpirë nga deti. Erozioni detar ka një dekad që shkatëron këtë perl të Adriatikut. Një nga banorët e zonës shprehet me shqetësim se nuk do të jetë e largët dita kur bregdeti Kunës të mos ekzistoj. Kjo është një smunje që në qofë se kjo nuk kurohet, pra nuk perë shteti me ta se kjo është kura sajna, këtu për shumë shkurt, se jo me thamë për shumë vite, për pak vite, edhe kjo rrugë do përmëtet. Qysh në 92-shin e këtej mund t'jen 1030 metra, mbi 30 metra që deti ka hyrë. Italia më qa ka ashtu merë gurin në Kroaci edhe banë pritët, kurse na të në vejnë gurë kemë edhe mos me marë pak të në gurë që qilin të melë dhe meri me banë 2-3 pritët. Edhe Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura në Lezhë flet me shqetësim, por duke se nuk ka asnjë instrument për të ndërhyrë, ndaj i bashkohen apelit qytetar duke kërkuar një zgjidhje nga qeveria. Erozioni detar paraqet një emergjencë, le të themi, për sa i përket bregdetit të Shëngjinit. Sigurisht që sezoni i dimrit është një ndër sezonet më të vështira, sepse bregdeti po hyn gjithmonë më shumë duke zaptuar sipërfaqe të mëdha toke. Kojm mbështetjen, por edhe bëjmë thirrje që në mënyrë që të parandalohet përhapja e kësaj sëmundjeje. Avancimi i detit në këtë lagunë për llogaritet mesatarisht në 2.5 metër në vit. Ndër shkaqet kryesore janë bllokimi i aluvioneve që vijnë nga lumi i Drin, mos përdorimi i tokës bujësore, si dhe ndryshimet klimatike.